Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Nuk kemi më asnjë pushtet me cilin cilit i protestojmë për gjëra të cilat kanë bënë me drejtat e njeriu. Por ekziston një protest kohëve të fundit e cila ka të bëjnë me shamin, dikush e quan ferexhe, dikush e quan bules, dikush e quan të drejtën që me shamin të hyjnë në institucionet publike. Një ligj i cili e definon shtetin e Kosovës si shtet laik dhe disa të tjerë, duke përfshi institucionin e bashkisë islame, partinë e drejtësisë AKR-n dhe disa parti tjera, të cilat kërkojnë që t'ju respektohet drejta e atyre femrave të cilat me mbulesë dëshirojnë të jenë në institucionet publike. Kjo përfundoi me një demonstratë që një gazetë në Kosovë, Gazeta Express, e quajti Young Europeans, se si duken Young Europeans kur protestojnë me shamia. Të gjitha këto kontradikta në shoqërinë kosovare përndodhin në vitin 2010. Për diskutuar për këtë temë, për shamin pro et kontra, ose mbulesën pro et kontra, ferexhen pro et kontra, që kryeimami i Kosovës shpesh nuk ka qef ta ndëgjoj ferexhi, për arsye se definon ndryshe, do të debatojmë me mysafirët në studio. Njeriu i cili nuk dëshiron të prezentohet si doktor sot, por si kryetari i Partisë Drejtësisë dhe cili ka pasur qëndrim publik për këtë punë dhe për çështjen e lëndës fetare në shkolla, zotin Ferit Agani. Pastaj kryeimamin e Kosovës Sabri Bajgora, i cili është jo rall në studio dhe i cili ka qëndrime të qarta për këtë çështje. Pastaj është Nehat Mustafa Qendllari, ministri i Arsimit, i cili ka debatuar një herë për këtë problematik, por për çështjen e shkollës, jo për të shamis, dhe Valen Syda, gazetari i cili është shpesh herë i prononcuar për çështjen e mbulesës shamis, ferexhes, edhe për çështje të tjera. Por para se të shkojmë të debatojmë për të vazhdojmë debatin për temën dhe për demonstratën, të shohim një histori të përgatitur nga gazetari i Deskut të Klan Kosovës Arber Jashari. Të lutem Valen, historia e parë, pastaj shkojmë në debat. Sigurisht se e dini që kjo do thot Allahu është më i madhi. Këta njerëz bënë këto thirrje në një protest gjatë fundjavës së kaluar, kur dolën të kërkojnë lejimin e mbajtjes së mësimit edhe për vajzat që bartin shami. Ata fillimisht u ndalen para qeverisë, me që askush nuk doli të flasë me ta, vazhduan për në Ministrinë e Arsimit, u futën në ndërtesë dhe u takuan me këshilltarët e Enver Hoxhajt, pasi nuk morën kurfar përgjigje konkrete, porositën se do të vazhdojnë protestat. Nëse është nevoja me fjetë në rrugë dhe në rrugë do flenë. Pas kësa jam syën komunës e Prishtines, e cila ja u me parë kishtë votuar që një projekt propozim për ndalimin e shamis në shkolla të shkoj në debat publik, edhe nga aty u këthyën duar thatë. Në fakt, kjo nuk është hera parë që u protestua për këtë gjë. Me 7 maj qindra protestuos, po në këtë shesh, dollën e përkrajet e nxënësës nga Ferizaj, Arlinda Zeka, e cila ishte përjashtuar për shkak të mbulesës nga shkolla Pjetër Bogdani e këti qyteti. Shkollën e lajë për mbulesë nuk më shumë një me jekë. E raste si kuj Arlindes ishin shënuar edhe me disa nxënësën e Viti, Gjilane, Skenderaj e qytetet tjera të Kosovës. Sot jemi dollë me protestu kundër vendimeve që i kanë morë diso drejtërit arsimit komunave ndryshme për përjashtime e diso vojzave me mbulesa nga shkolla. Klan Kosova kishte raportuar për disa nga to, madje në Viti edhe pse gjykata qarkut kishte vendosur që nxënësës Arjeta Halimi t'i lejohej që të vazhdojnë ndjekjen e procesit mesimor, autoritetet e shkollës nuk e zbatuan atë. Kjo gjë pati nxitur edhe reagimin e avokatit të popullit, Sami Kurteshi, i cili pa thënë se mos zbatimi vendimi gjyqësor dëshmon se në Kosovë nuk funksionon shteti ligjor dhe se dikush është mbi ligjin. Por sa duhet lejuar mbajtja shamis në shkollë, qytetarët kanë mendime të ndryshme. Unë mendoj se nuk ka nevojë në shkolla. I kisha lutë gjithë që mos t'i pengon mbulesa e femrës muslimane, nuk është kurrë gjë e rrezikshme. Është ajo që ka neve e kryjmë një obligim tonin fetar. Kaq, kurrë gjë më shumë. Problemi mbulesës është shfaqur në Kosovë nga koha e pas luftës. Derisa autoritetet shkollore nuk lejojnë diçka të tillë, mbështetësit e shamis thonë se mbulesa konsiderohet si njëra nga obligimet e fesë islame për të gjitha vajzat e moshës madhore. Atëherë shikuam historinë e cila është kohgja e ashpër
po themi kështu publikisht, ndoshta është hera parë që kemi një protest tillë. Zotin Mustafa, e keni për obligim që dy çështje, ta respektoni kushtetutën dhe të ballafaqoheni me protesta. Cili është qëndrimi i ministrisë realisht që të kalojmë në anën tjetër? Natyrisht Ministria e Arsimit është mundu që këtë problem ta rregullon edhe me një udhëzim administrativ, i cili është nxjerrë vitin e kaluar, që ka qenë udhëzimi administrativ 7-2009, por që ai udhëzim ka pasur një gabim teknik, një lëshim teknik në nenin e 4, pika e 13, dhe është përmirësuar e gabim, dhe tani e kemi udhëzimin administrativ që është 6-2010, ku është eliminuar edhe ai gabim. Dhe ne jemi të bindu që udhëzimi administrativ që ka nxjerrë Ministria e Arsimit është konform ligjeve që ekzistojnë në Kosovë, është konform kushtetutës së Kosovës dhe nënitet kushtetutës së Republikës së Kosovës, dhe përderisa nuk ka asnjë reagim dhe asnjë padi nga asnjë institucion, gjykatën kushtetuese apo dikun tjetër, të cilët mendojnë që ky udhëzim është antikushtetues, ne mendojmë që udhëzimi është në rregull. Protesta është e drejtë e çdo qytetari, përderisa respektojnë normat demokratike. Natyrisht ne si shoqëri e dim që qytetarët në Kosovë protestojnë për shumë gjëra. Tash mendojnë disa që koha i ka ardhur rradha që debatohet dhe të protestohet për Shamin, edhe pse ne jemi shumë bindur që para se dilet në rrugë për të protestuar, ka edhe shumë rrugë institucionale ku mund paraqiten kërkesat e gjithë atyre të cilët mendojnë që ky udhëzim administrativ ose vendimet. Cilat mund të jenë në rrugë institucionale që do t'i ndjekin protestuesit para se të vinë tek protesta para ministrisë. A mendoni që i kanë konsumuar të gjitha rrugët institucionale? Po, e para, kushdo që e ka përcjellë atë protestën, e din që protesta ndoshta s'ka qenë, se ka pos karakterin kryek po të vetëm për çështën e Shamis, sepse aty janë dëgjuar dhe thirrje poshtë qeveria e Kosovës etj. Që nuk mendojnë që me një protestë ku flitet për Shamin, duhet bën ato. E dyta, ata tërkohën janë thirrur që duhet anulohet udhëzimi administrativ 7-2009, ndërsa unë thashë ne kemi udhëzimin administrativ që është 6-2010, që është nga 19 maji. Që do të thotë që ata cilët kanë protestuar kanë pas rrugë të ndryshme që të vinë ministri dhe të binë që është bërë ky ndryshimi që ka të bëjë me atë gabimin teknik. Pastaj është Parlamenti i Kosovës ku mund të drejtohen kërkesa të ndryshme, nëse mendon dikush se nuk jemi duke respektuar ligjet, dhe e përmenda më herët nëse mendojnë që vërtet ky udhëzim është antikushtetues, le të urdhërojnë gjykata kushtetuese ajo që mund ta vërtetojë. Ne kemi një zyrë ligjore pranë Ministrisë së Arsimit dhe çdo udhëzim administrativ hyjnë kalon nëpër zyrën ligjore. Dhe ne nuk kemi pasur asnjë vërejtje ose asnjë sugjerim nga zyra ligjore jon se ky udhëzim administrativ është antikushtetues. Atëherë e kemi njeriu i cili prodhon ligje, është në kuvendin e Kosovës dhe e dojmë një përgjigje ndaj asaj që tha zoti Nehat Mustafa, që është qytetari i lartë i ministrit të Arsimit. Po. Unë kom qenë në kuvendin e Kosovës në një mandat, aktualisht momentalisht nuk jam deputet, shpresoj të jem mandatin e ardhshëm. Fillimisht të them, kur e bëre hyrjen mbaton, tha se në Kosovë ka koha kur më nuk protestohet për të drejtat e njerëzit, po protestohet për diçka tjetër. Mendoj se kjo ka qenë protestë mu për të drejtat e njerëzit, sepse unë dhe partia ime që unë e kryesoj, Partia e Drejtësisë, këtë problem e sheh kryekput nga pozitat e respektimit të lirive dhe drejtave të njerëzit. Është fakt i mirë njohur se neni 38 i Kushtetutës së Republikës së Kosovës në paragrafin e tij të tretë, thotë se askush nuk mund të detyrohet ose të ndalohet në kundërshtim me ndërgjegjen e vet që të marr pjesë në praktikimin e fesë, si dhe të bëj publike bindjet ose besimin e tij ose të saj. Pra të bëj publike bindjet ose besimin e tij ose të saj. Prandaj kjo është e drejtë kushtetuese. Protesta. Protesta ka dalë në mbrojtje të një drejte lirie themelore njerëzore që të shprehet në mënyrë publike, të manifestohet në mënyrë publike, bindja ose besimi fetar i garantuar me kushtetut dhe i garantuar me shumë akte ndërkombëtare, të cilat kushtetuta jon i ka pranuar që zbatohen detyrimisht.